Rriten çmimet e benzinave. Në kot. Dita, doktor? Si je, si shkon? Se si je? Më. Çfarë që ke bua? Që ke bua shumë më i rishe para një jave, që je mërlon kështu? Me halle, me probleme, Ja, ja. s'mo. Po të sebe që ke që shapë una? Hec, unju këtu, unju. Po, s'mo. Unju të shoh një. A, a, si që ke bua te. Që shapë puna, që shapë puna, që Po, janë be, ka doktor, analizë? që? Po, una kështu, se unë kom ujë ke kamët këto, ke gjunë. Ke gjunja? Ujë më ka të mo këta. Ai, Ta po, dyja. po që ke dëftuar në analizë. Kom në Milqar, kom kisellavot, ku di që janë ata. Kiselin? Kiselin, pa, kiselin. Ke gjunë. Pa, që këto, ku ta Ja, si thonë. Pa, kom probleme. Kom sheqer, krem, zemër, jam për e ly, kre gjatë e këqija. Pret, pret, pret. S'di, Që e gjaku dëfton. krem, krem. Jo, sheqer ke në gjak, jo krem. Sheqer, po, sheqer, sheqer. S'ke, Ja. vinë do gajlet këqija, do Hajde të probleme. provoj pak reflekset shohim si je me reflekset. Reflekset? Reflekset. Po, ma une. Hajde. Boni durë shto. Shto, shto. Si, si. Nami këto durët më. Kështo? E, jo, kit kështo. e. Kështo? Shohim me reflekset si je. Aha. Po. Kështo më do? Jo, kështo, kështo është që i më u bënejt, be më u bënejt. Ai, Ja. i smon, i smon, shumë. Ka taleve? Haj, në pak, në pak. Që shë ajo që? I Po, duhet, do, i do. duhet, i duhet. A be, më përvjove Jo, të pret të. shohim që të se. Pret. Që më bëna doktor? I duhet. Asgjë. Hajde, shtrejmë pak, shtrejmë të të kontrolloj. Shtrejmë. Ua, ua! Ka dalë, o, shoqi. Ka dalë be shoqi në thysh, plloa çat be kështu në bësh be. A, o, o, Po o. ky krevet i gjymës E, metre. zet kreveti shumë i majra, po te nuk i Ja, ja. Unë jam mëson me krevet Hajde, më shtrejmë, dhe. shtrejmë. Hop, telefonin bën, shoh ku shohin. Rraj pak, pet shoh ku shohin. Hallo? Po? Ke puna që? Te që bën? Ku të shkuen? Ai, po. Ati, ti, a, të shkuen në Borrim? Ai, të se shkuen në Borrim, pa, se ai në vinë ke unë? Pa e ka vdek, Allah i ti falë gjenetin, ai s'vjen ke unë, unë të shkërkuj. Haj, se kom një pacient atë. Hajde, ditë në. Shkojmë Borrim, pas ka vdek një, shkojmë Borrim, se ai vinë ke unë? Po nuk vjen, E, normal që nuk jo. vjen, po te i kontrollon, po li ata, kam vdek. Kur të vdes na unë do të vdes një ditë. Ai, qiti do të ta kështu. Ah! O, doktor be. Ai, i ftohet be jetë, si akëll. Ah, doktor. Që këto e ke kiselimin. Këto? E. Që mund t'jetë kiselina? E po qenë luk. Luk. A, Po nuk kom parë be kiselina. Pret pak, shumë, pret zjemën. Nuk e pa je. Hani ma ta salata, që nuk hani, se tu ljek sen, se që qenë. Që e zemër? Ja, e, gitan, pret. Ka? Pret, më duhet veç. Ha, hiq prem. Ku i ke pas be Hiq këta? prem, hiq prem, hiq. Këta mashina i ke pas Hiq, hiq, qinde? hiq. Ah, Hu! Ah, Ua! Ah, da. Di, ashtë, gro. Gro. Gra? Gro, gro. Doktor, gra? Gro, gro, sa herë të thonë. Ah, be doktor. Ka Shoqi. Ka nisë, më ta e keqe. Te e ke gjendjen keq, o? Unë falë që të thonë. Se më vjen keq që të thonë, ama Pa, fol. Te shumë në një vjetë me te përshëndetesh me këtë dynjë. Te me këtë qëllot sepse ajo analiza. Keq i je. Po doktor, më e be unë. Po si ngroj be doktor, si ngroj? Dinar s'kom në gjë, dinar, që? Unë në po unë, jo. Gruja në po unë, jo. Gjovit në po unë, jo. Pleq që ato marrin e i penzi, marrin e i penzi, ama si ngroj be, shumë thejën e një vjetë. Dinar s'ke. S'kom dinar në gjep, të hëq. Hajt ta pyesim, Pjefa, jo. ta pyesim Grujevskin, se ky shteti o këto i më ta pyesim Grujevskin, ku nuk ka dinar, qysh bëne? He, Grujevskin, qysh to, Grujevski, ba Grujevski ljen e ka, se Grujevski kur s'ka dinar, shkon presh 100-200 euro që atë ke ajo, e ke bën dinar. Pa po të shmbujmë unë e tej, Grujevski e ka kollaj. Të shkruj do hapa, shua me sa mune të të najfin pak bare drumo. Po, po she bëne i se me doktor se, se nuk rrohet, Po të shkruj lanzu, Lanzu, pa. Ku do t'i blej këta? ka barnatore këtu, sa të dihesh. Parnator, E ne- she, E në she. dy, e në dy herë në ditët të hësh ka 10 minuta në ujë të ftohtë. Në ujë të ftohtë, Po, a? Në katër, Në në herë, në katër. katër. Nuk o më katër, po në herë, në herë. E pa she bën si na se gjine i govat. Zabe, za. Kesh pahet, mos një govat si më kesh. Bazin në mgjovive. E vazhdo të rresh dy herë në ditët në ujë të ftohtë. 10 minuta. E çaj. Do ra. Po doktor, ky shkrimi jot, ai, a, pa. Shkrim doktor Ku, shumë. ku duhet ti marrë këta? Ku duhet? Ka këto barnatore, ka që ato një kësa të dalsh me njerë. Sa të dalë me njëra? Po. Pas me knish, ka? Me knish, be, me knish, E kaj. pa marrë doktor, falem njerëz shumë. Haj, me të mëja. Më vjen keq ama ha, që ashtu Pa, shko. mat nuk në shefemi ma. Të gjithë bëjnë oferta, porse kjo që ofron televizioni Uskana është e papërballueshme. Është unike, sepse çmimi është ekstra i lirë dhe shërbimi shumë i lartë. Nëse rezervoni incizim për dasmën tuaj që tani për vitin e ardhshëm, atëherë televizioni Uskani ofron incizimin e natës së parë të dasmës. Natën e dasmës me dy kamera, miksim real dhe videoprojektor për vetëm 319 euro. TV Uskana, kjo ofertë është fjala e fundit.